هي جنة طاب وطاب نعيمها Alhamdulillahi Rabbil Alemin, wa salatu wa salam ala ashrafi lambia i wal mursalin, e wabat Allahun e falendraj nga i falet dhe ndihim kërkoj, kërkoj prej Allahu që gjënate të unate i fal, të na mëshiron edhe në gjënetet e ti të na bashkon. Pa po që dhe mëshira e Allahut që ushim bi Muhammedin sallallahu sallam dhe mbi tjetë ata të silat e përqedhin rrugën e ti deri ditën e kiametit. Me lejnë Allahut në këtë ligjerat do të flasë rrëth meditimit në argumentet e Allahot të cilat janë të dukshme apo që shihen në hapsirat e tokës edhe qedit apo në horizont. Pa dushim se ka shumë argumente mirë për përken për ati cili mendon, për ati cili logikon edhe atë edhe i cili për si atë ato argumente. Pa dushim se në krijimin e tokës edhe qedit në ndrimin edhe në ndrimin e ditës edhe natën ka argumente për atë të cilat logikojnë edhe mendojnë pa dyshim se njëri u i cili është i menqur vetëm se kur e shikon qilin i cili është pa shtylla pa dyshim se do të shohë se ka kryuës i cili e ka kryu këtë edhe pa dyshim se a i kryuës është shumë i madharishëm edhe shumë i fuqishëm edhe kjo është ajo shka e bin besimtarin që sa më te për të ishtot imani edhe të adhuron Allahun Azogjen Allah njëndër ajetet të si do të t'i cekë për se ka shumë thot Allah Zogjel thot se nurihim ajati na fil e thaki wa fi enfusim, të që ne atyre du të amundsojm, du të qartsojm argumentet e tona në hapsirat e tokës edhe qiejve edhe thot plus asaj në vetën e tyre. Thot hatta jetë e bejën e lehum ennehu l'hak me qëllim që atyre të qartsojt se Allahu është a i cili im e që të adhorot, a i është i cili duhet që të adhorot A u alam jek fi birabbi ke enne hua la kuli shen shejt, thot a mjefton kjo se zoti juaj është për shdo sen dëshmuas. thot Allah zhugjel u afil ardi la ajatin lil muqinin, thot me të vërtet, thot në tok, thot ka argumente për ata të cilët dëshirojnë që bindshëm të besojnë. Pra ka shumë prej argumenteve qera të si Allah zë gjenë në me dhja, në mësonë se ato besimtari duhe që të mërë ti mediton, ti shikon, ti përsiat, me qëllim që ti shtohet imani t'i ta kupton fuqinë e Zotit të tij. Nëse thjesht besimtari e merr e shikon tokën, nëse e merr besimtari e shikon qiejin, nëse besimtari i shikon yjet, nëse besimtari i shikon në hënën edhe diellin, nëse besimtari e shikon i shikon lumet, e shikon detin, i shikon ato gjithë ujrat të cilat rrjedhin, i shikon malet, i shikon pyjet, i shikon drunj, i shikon krijesat e qera duke fillu fillimish prej vetë vetës, pastaj prej kafshëve, pastaj prej shpesëve, pastaj prej gjitha krijesa dhe qera plus aso edhe gjinve, shë e ka cekë Allah zë gjënë në libren e ti, pa dyshim se do të shohë e se për atë duhet që që i fuqishëm, ose sa i fuqishëm që është Allah zë gjënë edhe sa, i, sa të përsosura janë të krijuara krijesat e Allahut Azza wa Jall. Allah Azza wa me një ajet, me na me dije se çfarë fuqi ka Allah Azza wa Jall. Fot fi khalqi semawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wa nahar thot në krijimin e tokës edhe qejve, edhe gjithë ajo çka gjendet mes tyre. Thot plus asaj, thot në ndrim ndrimin e natës e dhe ditës, ne shohim megjithse kur vjen kur vjen nata atëre shkon dita, kur shkon nata atëre afro dita, mirë po e shohim se si çdo se ndodh me precizitet nuk ka mundësi që diçka të ndodhë që ata dy mos njëra prej tjetrës domethënë që dallojnë, por në momentin e vetë të dur vjen nata, shkon dita, ose vjen dita shkon nata krijimi i tokës edhe tijve shih se sa me precizitet që është kriju se sa i fuqishëm që është Allahu subjej në krijtarinë e tij edhe sa me persosmëri i ka kriju ato plus asaj thot Allahu subjej wal fulk allati tajri fi bahri bima yanfa'u an-nas plus asaj Allahu u anshroi atyre detin lumend me qëllim që të ecin anijet në porto edhe ato anije që të hecin prej njërës anë në anën qëtër, edhe gjithë atë vetëm se njëzi që të përfitojnë nga ato. Thot, ua ma enzër Allahu mine sema i mi ma, fa ahja bihil ardha ba dhe mautiha, thot plus asaj, ujin të silen e zbrit Allahu nga qirëdi, edhe kur bie në tokë, e rinjot tokën pas vdekjes asaj, ua bethe fia min kulli dhe betin. Edhe thot Allah Zujjel, thot se me lëvizjen, thot apo duke e shpërndohë, thot nga e, uh, gjithë shka, nga krijesat e ti, nga gjadresat e ti, pra Allah së gjenë aban me dije se Allah së gjenë me atë, vetëm se Allah së gjenë i ka kriju krijesat e ndryshme, në format të ndryshme, në malsit të ndryshme, me pamje të ndryshme, me gjut të ndryshme, me atë të cilën neve në mundëson edhe në banë me dije se nuk ka mundësi që ato të kryon vetë vetiju, po për kundrazi, ato i ka kriju një zot edhe atë i cili është i fuqishëm edhe i cili na bind se ne duhet që ati, të nënshtrohemi atij, ta adhurojmë atë edhe askën tjetër përveç atij. Thot Allahu subhanehu ve te shrifi ria, plus asoj në lëvizjen e erave, edhe atë në lëvizjen e erave ka me të vërtet argumente qarta për arsye se ka prej erave të cilët na vijnë neve rahmet, ka prej erave të cilët neve na vijnë si ndëshkim, ka prej erave të cilët na vijnë me bereqet e kështu me radh. Thot Allahu subhanehu ve sahabel musakhari baina sama'i wal ard, thot që të qëndrojnë midis qieullit edhe apo midis qiejve dhe edhe edhe tokës thot al ayatin li ja kom yaqilun thotë në gjithfaqë ato ka argumente të cilat na bëjnë se na bëjnë me dije se me të vërtet ato argumente nuk i kupton asku shqetër përveca njëri që, që li ndalet, me ndon, logikon, përshijat, ishe, e shë tokën, ishe malet, ishe qijet, ishe flument, ishe vdetrat, ishe gjitha to krijesa, se si Allah së gjelë i ka kryu, plus asaj, meri shikoj vetëm se kafshët, se nësa loje, në qëfar madhësie, qëfar gjuhe, në qëfar pamje, gjitha dalon njëra prej qetërën, po shoh edhe njerëzit merri shikoj domethën edhe krimtarin e njeriu vetë vetiu me qëllim që ta shohësh se njerëzit si janë kriju në pamje të ndryshme me raca të ndryshme me gjuhë të ndryshme e ka mundsi ta bën diku tjetër për veç se Allah tasojel asesi se jo mirë po kjo çfarë duhet që të nxit duhet që nxise vetëm se në që ta shton imanin tan edhe të nënshtrohesh sa më tepër udhave të Allahut azh xhel edhe përfundoj me këtë thot Allahu azh xhel e la yndurune ila al ibli kayf khuliqat thot a nuk e merrni ta shikoni se si as keju devja e la yndurune ila al ibli kayf khuliqat wa ila al samai kayf rufiat wa ila al jibali kayf nusibat wa ila al ard kayf sutihat thot a nuk e shikoni thot devja se si as keju pastaj thot a nuk e shikoni thot qije që si, si janë ngrit, pastaj nuk e shikoni do më thonë malet, që si, si janë vënd do më thonë të patundra, edhe nuk e shifë thot tokën e cila është bë, do më thonë e rafsh, e shtrir, për atë i cili të shiron që të mendon, që të logikon me qëllim që të ishtot imani ti edhe të adhuron sa më tepër zotin e ti. Kjo ishte shkurtimisht për sa i përket këtyre argumenteve, edhe pse ka shumë për të folur në këtë tematik e lutja Allahu Azza wa Jell, që kjo shkaqe ka të na bën dobi, edhe që të mjaftueshëm për ne, që sa më tepër të na shtohet imani juve. Kul kulalla wa astaghfirullahi li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Allahu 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 Allah, Allah,